Banorët e pallatit të Jedas në Durrës kanë protestuar para ditën e sotme përpara bashkisë. Dy janë ankesat e tyre. Vonesa dy mujore bonusit të qiras dhe më kryesorja mosnisja punimeve për riparimin e godinës që u dëmtua nga tërmeti 26 nëntor 2019 I klasifikuar më pas me nivel dëmi DS4. Sipas banorëve, tre firmat po të rriqen nga tenderi pasi fondi I akorduar për rikonstruksionin e pallatit është I pamjaftueshëm. Në këto kushte, nuk mund të garantohet siguria për rikthimin e këtyre familjeve pas riparimit. Për këtë arsye, ata kanë kërkuar ndërhyrjen e institucionit vendor për fillimin sa më të shpejtë të punimeve. Një vit e gjysmë pothuaj po kalojmë afatet. Jemi akoma ende s'kemi marrë një përgjigje nga Bashkia e Durrësit se çfarë do bëhet me pallatin ton, I cili është futur në procedurat përkatëse. Afatet janë brenda ligjeve, por ne kemi frikë në ndryshimin e projekteve që janë bërë, sepse baji ndërtuesi I pallatit e bëri projektin vetë nga ana personale. Bashkia adresovi në një e bëri vetë me kompaninë e saj private, ndryshimi I projektit është bërë. Afatet po kalojnë, kemi marrë sinjale nga kompanitë të ndryshme të cilat nuk kanë interes me kry punime, sepse fondin nuk është mjaftueshëm për atë pallatin që është aq I madh në dëmtimet që ka kryer. Banorët janë takuar përpara bashkisë dhe me kryetaren në detyrë Mirjana Sako, e cila është shprehur se bashkia po pret lidhjen e kontratës me firmat fituese dhe është brenda afateve ligjore. Ligji patjetër do zbatohet. Nuk mund të themi pengi. Nuk mund të themi, jo, nuk mund të themi pengi procedurave, procedurat janë ligjore, do zbatohen patjetër. Më pas një përfaqësi e banorëve ka zhvilluar një takim me kryetaren e bashkisë, ku janë informuar se autoriteti vendor do të zhvillojë procedurat sipas ligjit. Asnjë shkresë zyrtare ndërkohë nuk ka në bashki nga kompanitë të cilat kërkojnë të tërhiqen nga tenderi. Po kështu, fondi I vonë në dispozicion nga Ministria e Rindërtimit për riforcimin e këtij pallatit nuk do të ndryshojë. Këto janë përfundimet e takimit me kryetaren e bashkisë Emiriana Sakot me përfaqësinë e banorëve. Kryetaria e bashkisë tha presim afatet ligjore. Në qoftë se të gjitha kompanitë të rriqen, ne do ta hedhim tenderin. Projekti nuk ndryshon asnjë moment, buxheti nuk ndryshon, fondi nuk ndryshon asnjë moment, I bie mos prisni nisje fondi atëre bie. Do bëhet përsëri procedura tenderi. Me afatet, me kërkesat, me ofertat. Tërmeti 26 nëntor 2019 dëmtoi rënd këtë pallat, duke bërë që 240 familje të largohen nga banesat e tyre dhe të jetojnë aktualisht me qira, ndërsa presin të fillojnë punimet për riparimin e tij.